Tek romani juaj I matë Donte Adolfin është një skenë shumë e çuditshme. Një shqiptar i malit zi me varkën e tij në mes të liqenit të Shkodrës, që ende sa nga njëra anë e kufirit imagjinar në liqen, sa në anën tjetër. Ushtarët e të dyja krahëve donin ta vrisin, si kufitarët shqiptar ashtu dhe ata jugoslav. Kaq tragjik ishte don identiteti shqiptar në Jugosllavi. Ishte identiteti, bile mund të ishte edhe më kaq se kaq që kam para. Një njerëz no man's land, on që asandej nuk e pranoi. Asandej as ka. Është në vërtet nuk është vetëm identiteti, problemi I kufirit, sepse ju thash kur u bë Shqipëria, artë Shqipërisë kanë përjetuar me ndjenjë këtë gjë, është një aspirat shumë e gjatë e shqiptarëve për të bërë një shtet. Ata që mbeten, ajo Shqipëria e matanshme, që them unë, ishte një Shqipëri që mbetin ata në kufirit. Po. Ajo e përjetoi rand këtë situatë. Dhe ajo nuk desh një kohë gjatë dhe këtë problematikë unë e kam të ngritur te romani Zeza dhe Kuqja, në kuptimin e kufinit, i cili nuk paraqet asnjë, domethënë, nuk pranohet nga ata njerëz, refuzohet nga të gjithë ata, por në anën tjetër është një burim I të gjitha tragjedive të mundshme për atë komunitet që jetonte jashtë atij kufiri. Një situatë e tillë është afërsisht edhe te ima Donte Adolfin, por një situatë e tillë është edhe te Ezeza dhe Kuqja. Përjetohet, kufiri përjetohet si një tragjedi thyhet në të fatet individuale, pastaj përthyhet të fatet individuale. Te romani ima Donte Adolfin është pak më specifike situata, sepse aty kemi të bëjmë me luftën e dytë botërore në tansi. Tansi, edhe kemi një personazh I cili paradoksalisht në kohën kur të gjithë, kur fashizmi realisht nazizmi bjen, Gjerman tërhiqen nga sit, ai atëherë vendos të bëhet nazist. Një nazist budala, natyrisht, s'është aq I mençur, po me gjithate ai ashtu me mendjen e ti, nuk pranon t'i heq, mban mustekët si Hitlerit, edhe kështu e mban, deri në fund. Në një kohë që ka një kundërshtar I cili mban mustekët si Stalinit. Pikërisht, donë se keni parë në mënyrën luftën e përplasjen më të madhe gjeopolitike në historinë e njerëzimit, luftën e dytë botërore e keni parë në mënyrën më groteske të mushme. Po. Ngrefosjen e dy burrave që njëri zgjedh të mbajë mustaqet si Adolfi dhe tjetri të mbajë mustaqet si Stalini. Po, por ka edhe një gjë më shumë se kaq. Domethënë këta janë nëse ka një domethënie kjo situatë është kjo se këto ideologjitë mëdha, siç është fashizmi, komunizmi, këto janë ideologjitë mëdha që kanë tronditur botën. Por kur vinë në ambientet vogla, në më thëmë, kur reflektohen në ambjente, vinë në ambjente, jehona atyre vjenë në rrethe në ambjente dhe vogla, ato përmasa... Periferike? Po, marrin përmasa tragjike, pastaj. Dhe marrin përmasa tragjike në jetën e secilit individ, implikohen në jetën e secilit individ. Në situatën e Adolfit, I matë donë të Adolfit, është kjo, në më thëmë, ata, është një ideologi, janë dy ideologjit mëla, të cilat, kur vinë në ambjentin reflektohen në ambientin tonë, ato marim për masa tragjike. Ajo që thatë pare për punën e liqenit, është një gjetje, edhe besoj që është gjetje mirë, për personajët e mi të cilet I bëjnë një jetë midis dy botëve, po thuj se në të gjithë këto romane, një jetë që I ka ndarë, I ndanë identitetin nga historia nga identiteti, dhe më thonë, është një situatë, pastaj që unë e kam kërku dhe besoj që mund të quhet e gjetur me kujdes. Po përse duhet ta donte Hitlerin, domthonë? Apo për shkak se në qoftë se do fitonte Boshti, po vetëm mos harroni Kosova dhe pjesë viset e tjera shqiptare do bashkoheshin me Shqipërinë apo thjesht që një trill I një burri që I pëlqejnë këto lloj mustaqesh. Aty duket si trill, po në vërtet nuk ishte trill. Sepse veç mas Kosova, në periudën e fashizmit, tani do thonë, mirë, kjo është teori, kjo është gjo e keqe, dhe naturisht nuk du të dalë këmërë. Më lejoni të bëj një parantezë, sepse, do në,
fatet e popujve të vegjël vendosen kur përfundojnë luftrat e perandorive, e fuqive të mëdha. Atëre ka një ndarje territorishe e tjera e tjera. Do në dy luftrat e para, do në fataliteti ju ka qenë do në që kemi qenë në anën e Humës, në anën e Gabuar. Luftën e tretë, luftën e ftohtë, më në fund fituam. Fituam aty ku... Këtë keni dashur të thoni do në të kjo? Edhe kjo, po në jo, unë e mendoj në pak më ndryshe, kur është puna të... situatat që u krijuan gjatë periudhës luftës dytë botërore, unë mendoj që ajo që para mas luftës dytë botërore veçmas edhe gjatë luftës së dytë, puna e Shqipërisë së Madhe veçmas, kjo është një problem të cilën historianët natyrisht i kanë stigmatizuar, kanë nxirë dhe e kanë lënë ashtu siç është. Ka marrë sens pejorativ. Edhe e kanë lënë ashtu siç është. Dhe nuk duhet të ecim të shkojmë më tutje, por ka një gjë. Termi Shqipëri natyrale do ishte më i saktë? Një mas pare nuk është Shqipëri e madhe, është Shqipëri normale, Shqipëri është ajo. Pa. E para, e dyta, nuk e kam problemin të termi, e kam problemin të kjo. Pse nuk ushtru një herë pyetja si duhet, pse fashizmi dhe nazizmi gjetën një zgjidhje për problemin shqiptar më mirë se sa ideologji tjera dhe regjime tjera? Ku është enigma kësaj? Pse nuk ushtru kjo pyetje? Do shta tek Rusia, Aleanca Slave? Pse të tjerët nuk gjetën një zgjidhje për problemin shqiptar të tillë siç e gjeti fashizmi dhe çfarë kemi ne që fashizmi bashkë me nazizmin gjetën një zgjidhje për problemin e kombit shqiptar më mirë se sa regjimet ideologjit dhe regjimet e më vonshme? Ose edhe ato më herët që ishin. Kjo është një gjë që ne duhet, nuk ka arsye mos e shtrojmë këtë pyetje. Dhe ky është problemi cilin, sepse jo pak shqiptar, nuk ishë shqiptar, shikoni, Shqipëria veçmës, po edhe Kosova, kishte një numër intelektualisht, jo të pak, a thua që budale një ishën ata që u rështu në anën e Italisë, ose në anën e fashizmit, ose në anën e Hitlerit, ose të Gjermanisë naziste, nuk ishën të pak të. Jo, elita, pse? Ashtu u rështu. E kemi pyet vetën pse në njerë. Ishte një gjë që realisht ata gjetën një zgjidhje për problemin shqiptar më mirë se ç'o gjetën të tjerët. Edhe më vonë, pse komunistët u çuan kundër kësaj me kaq egërsi? Nuk e di, nuk ka ndonjë shpjegim të qartë, por e di me siguri se nazizmi gjeti një zgjidhje më të mirë se sa komunizmi. Është për keqardhje. Kështu është, por kështu është. Bota nuk e pranoi kështu. Tani po ti thuash dikujt që Shqipëria natyrale që themi ose Shqipëria e Madhe është produkti, është prodhim i nazizmit, atë më njëherë e ke nxi për gjithmonë. Dhe kjo nxirje dhe ky stigmatizim na përcolli gjatë e qartë 50 vjetëve të historisë. Ndoshta shkaku është në Moskë, sepse gjatë luftrave botërore, ekspansioni i Rusisë në Evropë ka pasur si pasoj shtrirjen e Serbisë në Ballkan, edhe në dëm të shqiptarëve. Nuk janë, këto janë konspiracione. Unë me konspiracion nuk i di. Jo, janë aleanca. Po dakord, edhe mund të jenë, po problemi për mua është ky. Aleanca gjeostrategjike. Pse kthehem te pyetja themelore e kësaj? Pse të jetë kështu? Pse të jetë kështu? Dhe pse duhet të ta quajmë, pse ta urrejmë atë Shqipëri që e krijuan ose ta bëjmë thash të stigmatizojmë se ta bëjmë gogol, ta bëjmë një përbindsh, një histori, një Shqipëri, e cila ditë të zgjidh, që ne krijuan fashistët për ditë të zgjidh çështje nacionale shqiptare. Vjen keq kështu është. Pavarësisht nga ideologjive, kjo është kështu, e vërtet është kjo. Dhe unë në këtë roman, afërsisht kjo është situata për cilën unë kam reflektu, ose e më përpjek. E qartë. Kemi përshkruar ditët e para të hyrjes komunizme në Shkodër. Dhe me nota shumë groteske, doon që për të kaluar me leje kalimin, doon që dikush i lutej më jepë, a ditë shkrua shtoskënisht që sepse këta komunistët po këtë gjunjohin. Unë shkruar në mënyrë shumë burleske ai realitet. Dhe përshkruan edhe brutalitetin me cilën u vendosën krerët komunist. Tek ky brutalitet i tyre, a zë fill një përvoje jona,
se si çlirimtarët fillojnë dhe na kthehen në uzurpator. Normalisht, kjo është pajvit. Kjo përshtypje krijohet, kjo është reale, por është edhe letrare, është edhe pranueshme letrarisht kështu. Por ka një do të shpreh për këtë do të shpreh një gjallë që mbase vjen nga një kujtesë pak e largët në anët tona, pa thamë në kraj, kishim ballist. Pa. Kishim disa ballist, të cilët nuk arritën të kapnin, rrinin në përmale, nuk arritën të kapnin as partizanët lokal, as aradhat e malazezve. Erdhen aradhat e Shqipërisë dhe i kapen. Hasani Sufi në ato male, u ka pas Hasani Sufi. Nga divizion i parë, po. Hasani Sufi i famshëm i Shkodrës, aty u kap në ato male, dhe u kap, u vranë, vërtet. Dhe, unë kam pas një kushri, një izet, baba kishte shok, mik, për cilin, pasi e ndoqen, e vranë, si balist, e vranë aradhat e Shqipërisë. Njësit e Shqipërisë, se çfarë kanë qenë ato aradha, nuk e kam parasysh, nuk e di, por njësit e partizanëve të Shqipërisë, e vran partizanë të Shqipërisë. Pra, përvoja që fitun njerëzit asaj ane, me ardhen e këtyre partizanëve, ishte përvoj shumë e trishtuar, e trishtishte. Dhe kjo, do e mos që kjo përvoj, dhe rëfimi i babës tem se si ka kanë vrau, ku ja kanë vrau, dhe si ja i vinte natën i kërkon të bukë dhe i kërkon të medal, mjerë që bukë në filan në vendet, të gjitha këto që mi thonë të mu, do e mos i kanë lanë një farë mbresit e unë. Dhe janë situata të cilet ata i kanë përjetu dhe i kanë përjetu në mjërë shumë, nuk i kanë përjetu si një histori të lexuar, i kanë përjetu si histori e cila lunë me jetën, dhe më thonë. Okay. Po ky fataliteti i arbitraritetit të çliruesve tan, të shpëtimtarëve tan, po themi në thonjza të mesive tan, që shfaqen në momente kyçe të historisë dhe krejt papritur bëhen nga çlirimtar bëhen në arbitrar, ndoshta edhe brutal, që na me forma të ndryshme na përsëritet. Nuk është vetëm jona, nuk është. Në 44 për shembull ndodhi me zbritën nga Labëria si çlirimtar dhe më pas u kthyen si pushtues. E njëta gjë ndodhi në 92-shin, kur ata që erdhën që sollën demokracinë vendosën edhe ata një natyrën e njeriut, varet që po ndërpe, po është natyrën e njeriut. Ose ajo që ndodhi në 99-ën në Kosovë. Po, pra, të gjitha rastet, të gjitha lëvizjet, të gjitha luftrat çrimtare, çrimtarët në fund devijojnë. Humbin toruan dhe sepse ka dy arsye. Sepse ndryshe është të jesh shqiptar dhe ndryshe të bësh shtet do të bësh pushtet. Kjo ndodh kudo? Se në Francë për shembull, në Itali kudo. Fani një gjë, shqiptarët ju e dini shumë mirë parakalimin dhe pastaj shkon secili në punë të vet. Nuk është ashtu. Kan pas edhe Franca ka pas shqetësime shumë të mëdha pas luftës së dytë botënore. Ju e dini se sa tradhtarë kanë ekzekutuar Franca ka ekzekutuar shumë tradhtarë pas luftës dytë botërore. Edhe të mos flasë memoarët e De Gaulle-it që janë pushkatuar me gjyq dhe pa gjyq mbi 5000 vet. Pra. Por ama u ndërpret po, një javë zgjati kjo larje sa tash me historinë. Sikur ti kishim ne shqiptarët i kemi vazhduar tre breza njerëzor. Sikur ti kishim pushkatuar edhe na ndoshta edhe na por pra do të them i kanë pushkatuar ma. Po e vërtet. E vërtet pushkatuar. Pra unë vetëm Petenin e falën që nga pushkatim ja kthyen në burgim përjetshëm. Pra, jo, du të them që është natyren e çlirimtarëve që ta keq përdorin pushtetin, pas çlirimit ta keq përdorin. Po thuaj se nuk ka raste që nuk ka ndodhur kështu. Tjetra, është po thuaj se natyren e secilit të çliruar, secilit njeri që çlirohet, të mos jetë i kënaqur me lirinë. Është natyrë njerëzore, nuk ka asnjë rast, asnjë rrethan nuk di në histori, qoftë tonën apo tjetër kujt, që çlirimtarit të mbetet hero deri në fund, nëse vritet, po. Por nëse nuk vritet, ai nuk mbetet hero deri në fund jetës. Zakonisht nuk mbetet deri hero. Çlirimtari, por në anën tjetër, edhe i çliruari, pret më shumë prej, duket që është kjo është, atë këtu fshet enigma, se pret më shumë prej lirisë sa ç'është ajo ndjenjet jap.
Liria nuk zgjidh të gjitha problemet, liria krijon parakushte për të zgjidhur një numër çështjesh, por nuk zgjidh asgjë. Ne e dim Kosovë, ne kemi menduar që situata ma euforike do të jetë atëherë për të gjithë neve dhe për situata ma e lumtur që kur të shlirohemi prej sërbit. Kjo ka qenë ideale për çdo situatë. Por ne u gjetëm në situatë kur ne pam që ajo, ky fakt dhe kjo liri nuk zgjidh asnjë gjë. Ose zgjidh minimalisht, ka zgjidh një problem, po të këndal një mijë probleme tjera, me të cilët duhet ballafaqohemi dhe kjo është situata. Kjo është situata. Letërsia shqipe nga të dy anët të Drinit, si do ta konsideroni? Një letërsi të përbashkët apo do në ndjeni vetën si le të themi si Max Frischi apo Friedrich Dürrenmatt që shkruajnë gjermanisht, po nuk e ndjen vetën shkrimtar gjerman, por shkrimtar helvetik. Këtu kam pak më ndryshe, mendimin e kam ndryshe nga një pjesë. E vërteta është se unë përbam një parimi që letërsia shqipe është një dhe pandar. Ne mund të kemi kufi të përhershëm ose të përkohshëm, nuk e di si do zhvillohen gjanat, nuk është çështje fundi-fundit, është çështje shkrimtarëve, është çështje politikave, edhe çështje që nuk varet shumë nga ne. Por ka një gjë që ne në pikpamje kulturore nuk ndahemi dot, edhe sikur dorim. Në pikpamje as si shkrim, as literësi nuk ndahemi dot, nuk ndajmë, nëse kemi një gjuhë përbashkë. Edhe po donim e ndajmë territorialisht, por nuk e ndajmë, në esencë nuk mund të ndahet. Letërsia shqipe është një e pandashme. Tani në këtu ka mendime të ndryshme. Dhe ka keq kuptime dhe mos kuptime dhe refuzime reciproke. Ju e dini shumë bien. Flitet edhe për identitet kosovar. Po prapë, flitet edhe për identitet kosovar, por siç flitet edhe për letërsi kosovare dhe flitet edhe për letërsi të Shqipërisë në Kosovë më pak, por flitet për letërsi të Shqipërisë edhe letërsi të Kosovës, dy letërsi të ndara që në të vërtetë nuk është ashtu edhe nuk do duhet të ishte ashtu. E vërteta është se pra është një letërsi vetëm që kanë janë dy përvoja. Nuk mund të mohojnë përvoja. Është një letërsi për mendimin tim. Është një letërsi me dy përvoja. Letërsia kosovare lindi në rrethana të caktuara, u zhvillua dhe do vdes. Do humb si e till, pra si letërsi kosovare. Do të asimilohet, do të integrohet në letërsinë shqipe. Është afërsisht është e njëjta gjë sikur me arbreshtin e Italisë. U kriju në rrethana, u kriju letërsia arbreshtit italisë, u zhvillu, arriti deri një farë shkalle dhe nuk ekzistoi më nevoja të ekzistoj. Tani do thoj se humbi identiteti arbreshtve. Jo, ne kemi edhe tani, kemi Altimarin, kemi janë Mandalan, studius të mirë, ku e dion që të cilët janë integru plëtsisht në botën shqiptare, janë arbresht. Ka pas edhe disa poet, jo Kate Zukaro, jo, ku e dion, jo Dushko Vetmo, e tjerë kanë qenë, poet të cilët i kemi lexuar me andje edhe këndej, dhe më thonë, nuk kanë qenë ma vetëm arbresht, kanë qenë të integruar. Për fatkeq tani nuk kemi ma arbresht, momentar, aktualisht kemi pak arbresht të cilët ne i njohim, s'paku jo si që ishin këtë me zërë. Pra, që du të temë? Letërsia arbreshe e pat periudhën e saj dhe shkoj, iku nga historia. Nuk ka ma. Letërsia Kosovës ka si përvojë, u bë pjesë e letërsisë shqipe, nuk mund të mohohet, dhe do vi deri në një shkallë kur ajo do integrohet brenda letërsisë shqipe. Dhe kjo është situatë më normale, nuk ka situatë më normale se kjo. Është një situatë shumë normale dhe shumë pozitive, mendoj unë. Dhe tani ku qëndrojnë keqkuptimet dhe moskuptimet? Qëndrojnë në do rrethana që i krijojmë në vetë, do pengesa që i krijojmë vetë këtij procesi normal. Kush janë këto pengesa? Këto pengese e krijojmë jashtësi, për shembull. Kemi dy ministri të kulturës, ministra janë një zonjë nderuar dhe një shkrimtar andej, të cilët ka vite që nuk bëjnë asnjë aktivitet përbe të përbashkët ose nuk këmbejnë në pikpamje kulturore asgjë. As Shqipëri, as Kosova. Kjo është një gjë e shëmtuar, shumë e shëmtuar. Kjo është një gjë shumë e shëmtuar. Ne mund të vendosim marrëdhënie kulturore me vendet ndryshme të botës, ja ku i kemi Kosovën, ja ku është Shqipëria, as nuk ka një shfaqje, as ka një ekspozit, as ka një koncert, as ka asnjë gjë. Njësoj sikur edhe këndej, as në dy drejtimet pra kemi një. Kjo është ana institucionale. Ka edhe një keqkuptim tjetër brenda që nuk funksionon si duhet.
ose letërsia e Kosovës dhe kultura e Kosovës nuk pranohet nga recipientët të Shqipërisë, nga publiku i Shqipërisë nuk pranohet ose ka një lloj refuzimi për të. Pse? Keni bindje që jo, që është reale, nuk është bindje. Pse? Sepse Kosova ka ngjecje, jo në pikpamje gjuhësore, jo në pikpamje këtë, jo në pikpamje atë, dhe prandaj nuk ka se ç'na ofron neve këtu, ne jemi më të avancuar. Kjo është një mos flisni për raste të izoluara. Unë flas për raste, për një opinion, sepse vetë ju doon shpinë botuese e keni Onufrin, e keni po prit, po sigurisht e kam. Në Tiranë. Edhe jam krenar që e kam, jo vetëm atë, po edhe po çivi edhe jam këtu flas me juve. Po ka një problem, pra ekziston kjo. Të një lloj opinioni kulturor refuzues ndaj Kosovës. Ekziston, ju mos më thoni që s'ekziston, ekziston. Por tani, ekziston tjetri opinion i keq, do thosha, negativ në Kosovë, që thotë, ç'na duhen neve ata të Shqipërisë? Ne bëjmë letërsin për veten tonë. Dhe bëjmë letërsin provinciale. Dhe tendenca tila ka shumë në Kosovë. Tarim lejoni, me që thamë edhe për Kosovën, lejoni thamë edhe një gjatë të keqë edhe për Shqipërinë. Jo, absolut, jo, do të thoni gjitha që amendoni. Pra dhe e thash, jo, pra gjitha që amendoni. I edhash, se cilit i edhash pjesën që i takon. Pra, në Kosovë është marzi që ekziston një bindje këtirë që ne do bëjmë letërsi provinciale, për një provincë atje, dhe më thamë, do bëjmë një letërsi mhalës, ose qarqeve të ashtu qujtuna kulturore, dhe është marrëzi, po ashtu që letërsia e Kosovës këtu refuzohet, ose kultura në përgjithësi, ose krijimtaria refuzohet për një motiv, ose për një arsye, ose për një tjetër. Tani, këtu përmendet gjuha si problem komunikimi, sepse kosovarët kanë një gjuhë. Ke lexuar, ka ndonjë gjë që në pikpamje gjuhësore që nuk shkon? Më lejoni t'ju kundërshtoj. Më lejoni t'ju kundërshtoj, sepse dohon ju jeni nga shkrimtarët më të lexuar në Shqipëri, ashtu siç është Dali Podrimja. Dakor, po nuk janë, jo, unë duhet të them një gjë, domethënë kjo është një pengesë, nuk them që nuk është çdo gjë aq e zezë siç e paraqita kështu kaq ndar, kaq të ndar, por ka një tendencë ndarje. Dhe kjo ka mbijetu kjo ide, domethënë ka mbijetu kjo ide e ndarjes. Se unë ndjej njësoj ju, siç ndjej ju, ndjej edhe Dritroa Gollin, siç ndjej Ali Podrimjen, ndjej edhe Xhevari Spahiu, nuk pjesë e identitetit tim. Mirë që është kështu, por problemi dhe kështu është. Problemi është që jo të gjithë mendojnë se kështu. Edhe unë e di që nuk mendojnë, edhe mua nuk më pengon shumë kjo gjë. Pra, e ka edhe një gjë tjetër takim, që është negative edhe që është që jam unë veshmë se ngrezëzandën kundër këtij fenomeni. Në Kosovë, ajo letërsia provinciale që është vetë mjaftushme, si që është vetë mjaftushme kjo është Shqipërisë, mos integrimi ose mos futja në një teren përbashkë, letërsisë përbashkë, ju ndihmon që të mbijetoj më mirë. Sepse është letë ti ishë shkrimtari mahalës, po është pak më vështirë ti ishë shkrimtari. Mbijetosh në mjerim. Ashtu si që mbijetoj. Mbijetojnë më le. Pra, nuk duhet të futen në konkurencë. Edhe këtu ka plot tillë që nuk e pëlqejnë letërsinë e Kosovës sepse nuk duhet të futen në konkurrencë. Pra është më lehtë një situatë e tillë, për mendimin tim është pak e gabë, është e gabuar. Më lejoni ta vazhdoj kundërshtimin ndaj ju, doon këtu të kemi në front spis kemi çmimet që ju keni marrë në Tiranë. Po. Çmimet më të larta të mundshme që janë dhënë. Përse thoni, me vendon me unë kur them këtë, nuk mendoj te as ata që kanë qenë juri për por do të them një gjë. Po. Ja, çfarë do të them tani? Sapo është mbyll, janë ndanë çmimet letrare në Kosovë. Sepse unë flas për dyja palë, nuk flas për këtë anë. Vetëm për këtë anë. Derisa unë kam marrë çmime këtu dhe jam shumë i nderuar për ato çmime, ndër pak çmime që i mbaj, i shënoj dhe i përmendi. Më të larta të Tiranës. Po pra, ndodh atje të ne, ndodh, do më thonë, ndonë se në krytë Ministrisë Kulturës është një shkrimtar, ndodh që thot, regulorja për çmime thot, botusi duhet të jetë nga Kosova, në të kundër të në përjashtohet librin nga konkurenca. Për që thonë ju kësaj? Këto e marzira, në rritë të tërish janë marzira. Do gjindet edhe këndej, gjindet marzira, njërës të marrë. Më thonë, por urojmë që këta njërës të marrë, mos e përbajnë, mos kënë forës t'il, mos marrin rol t'il institucional, sa të ne t'japin kuptim kësaj
këtyne raporteve. Unë e thash nuk e përmenda pa arsye që kemi një ministresh, një zonjë nderuar që din se ç'është letërsia, dhe ande një ministër që din se ç'është letërsia, dhe të ndodhin këto gjëra. Edhe për te letërsisë, edhe për te letërsisë. Barierat vijnë në kufi edhe për produktet e ndërsjellta. Tani ato janë problemet të Ministrisë Bujqësisë me atë zëmerëm, po. Qartë, sigurisht, po e thash doon që kjo është e to janë produktet tona. Por për historinë mund të flasim. E kemi një histori të përbashkët, megjithse doon për më shumë se 50 vjet kemi jetuar totalisht të ndarë nga një klon me tela me gjëmba nga po, historia po nga njëherë gjanat shpëtojnë edhe kotë, më thonë. Më kujtohet një emision, ishim ledhë diku, nuk di cili prej kanale, prej televizioneve, bani një emision diçka për historinë shqiptare në përgjithësi. Dhe e keni parasysh një gjanë, që ju edhe kur flitni edhe në përgjithësi ju, thëmë, në Shqipëri kështu thuhet, shqiptare në nënkupton Shqipërinë. Shqipërinë brenda kufive. Dhe nuk thuhet asnjë, edhe harrohet se shqiptare është më shumë se Shqipëria. Edhe në këtë situatë, që edhe për këtë përpunën e historisë, ne kemi një histori të përbashk, po e marem që nga periudat ilire, e deri me 1912-13, kemi historinë pandashme, nuk mund të ndahet, në asnjë formë. 13-ën futëm për një periudë kohore, që ishte gati një shekull, fatkeqësisht ishte kështu, për një shekull, ne tani, kur tani jenë, ati i kemi gati 19 shekull, këna e kemi një shekull. Po, kjo është histori, fundin të fatet e popove kështu janë. Tani, ne nuk japim pesh asaj që ne kemi qenë bashkë dhe kemi historinë për bashkë, nuk japim shumë rëndësi asaj, sa japim në njëherë kësaj që në ndanë. Edhe unë hyra rashë këtë gratskë dhe i dha shumë rëndësi kësaj që në ndanë. Mendoj që të duhet të i kalohet kësë situatë. Unë të jam shumë mirënjohës për intervjistën. Faleminderit shumë.